Mirë mbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam e kryetari i Partisë Agrare Metaliste, zotin Agron Duka. Zotin Duka, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Mirë se u gjeta. Jemi një ditë përpara konventës Partisë Agrare Metaliste. Çfarë presim nga kjo konvent? Partia Agrare Metaliste është një parti e vjetër, siç e dini edhe ju, por unë kam marrë drejtimin e saj rreth 5-6 muaj përpara, pra 25 mars. Kemi bërë ristrukturimin e strukturave të partisë në gjithë vendin, natyrisht duke marrë ato struktura ekzistuese, por edhe me prurje të reja. Kemi bërë disa takime, dhe të cilat një takim me forumin e gruas ambientaliste, si ne kemi quajtur lidhja e gruas ambientaliste, dhe një me rinin. Dhe më pas kishim planifikuar që të bëjmë një takim barkombëtar, me simpatizantë edhe antarë të Partisë Agrare Metaliste, kjo që do bëjmë nesër me konventin. Kjo që presim nesër, do të thonë. Kjo, do të thonë, mënyra se si do zhvillohet, pritshmëria që kemi ne, entuziazmi që ajo sjell, natyrisht na shërben për ristartimin e partisë me një farë vrulli tjetër, por përveç kësaj, natyrisht ka dhe probleme formale. Si që janë zgjedhja nga konventa e kryetarit Partisë Agrare Metaliste, përvashisht se unë jam i zgjedhë nga asambleja, shtu që natërish hidhet në votë edhe për këto antarët e konventës, zgjedhja e kryesis Partisë Agrare Metaliste, zgjedhja një kryesi e tretë. E presim do në gjatë kësaj konventës, dhe zonë. Edhe zgjedhja asamblesë. Gjithashtu aprovimi i statutit edhe i programit Partisë Agrare Metaliste, cilën ne do të përdorim fushat elektorale që do kemi së shpejti mas 7-8 muajsh. A kemi një surpriz? Ja, surpriza nuk ka, sepse ne kemi bërë një takim me asamblen ekzistuese, ku kryetari asambles, i cili është Zoti Gjuveli, i kërkoj asambles nëse ka ndo një kandidatur tjetër alternative, nuk është se kishtin, aspirantin dhe një tjetër që të kandidon dhe, dhe me thënë, të synon dhe kreu në Partisë Agrare Metaliste, kështu që unë jam pothuajse kandidatur vetme, jo pothuajse për kandidatur vetme. Dhe me thënë, zgjodhim të rrugë për të mos bërë, dhe me thënë, kështu bufonata që të gjejm një kandidat të stisur, edhe pastaj të bëjmë votim atje me njëri që paraprakisht e ke vendosur kush të dalë. Përderisa realisht nuk kishte njëri që synonte të merrte kreun në partisë, atëherë unë jam kandidatura vetme, kjo natyrisht do provohet në konvent. Por nuk është kjo shumë e rëndësishme, se kjo është, nuk është ndonjë surprizë, nuk është ndonjë risi, po më e rëndësishme është ajo që thash, ristartimi i punës për zgjedhjet e ardhshme, aprovimi i statutit, aprovimi një programi elektoral, si dhe zgjedhja e kryesisë dhe asamblesë së Partisë Agrare Metaliste. Dhe duka, qëndrojmë të kjo që thua, ristartimi i punës, ju vetë tha që keni 6 muaj, po bënë 6 muaj në kryet kësaj partijë, qëfar problemesh, në qëfar gjendje keni gjithë këtë partijë, dhe më thonë, përka shumë? Po, në partijë në tjetë, gjitha në gjendje të dobet, po thuj se i neexistente, sepse në zgjedhjet e parlamentare partija kishte të 2013-ës, trashëgonte shumë pak vota, nuk di të thajmë eksaktësisht, për shumë pak, bëhet fjalë 90.000 vota në gjithë Republikën. Në zgjedhjet vendore, 2015-15, për vetë specifikën e tyre, ka fut këshilltarë, sepse dihet që, do të thënë, është një specifik tjetër. Një njeri, bëllë që të ketë një stem partije, mundohet të marri votet e farefiset edhe të fusi këshilltarë. Partia Agrare Metaliste, faktikisht, ka realisht rreth 17 këshilltarë të gjithë Republikën. Kështu që kjo ishte gjendja. Me këtë gjendje ishte, dhe me thonë, në kufit e mbijetesës. Në një takim që unë pata me profesor Gjuvelin, i cili u iniciu nga i, më tha që nëse ti mendon që duhet të vazhdohet, dhe me thonë, punë me Partinë Agrare Metaliste, unë të ofroj, edhe këte mund të diskutojmë edhe me asamblen, aqë sa kishin, pra ishte iniciativë e Zotit Gjuveli. Pra syet ndryshme, natyrisht edhe
edhe lodhjes gjatë që Xhuveli rreth 22 vjet ka qenë kryetari i Partisë Agrare Vitaliste. Tash nuk mund të them mosha, por realisht edhe mosha. Ai mendoi që duhet të vazhdonte si punë, kështu që ma propozoi. Natyrisht sapo un diskutova me ca miq, nuk është se un pranova për një herë, po diskutova me ca miq të mi pak a shumë të njëjtit profesion me mua. Edhe menduam që pse jo. Kështu që një takim që patëm me asamblen që kishte, që trashgonte Partia Agrare Vitaliste, edhe ata me shumë qejf, për arsye është normale fare, duke qenë që ishte një parti në kufi të mbietesës, ata njerëz që kishin ato pak njerëz që ishin. Pra gjetur mbështetje edhe tek baza kësaj partie. Ajo bazë që ishte, baza ishte shumë e vogël, realisht, sepse dihet që këto partitë e vogla kanë këtë problemin e lëvizjeve, për shkak se si thua, nuk janë shumë parti që mbështeten në ideologji të caktuar, po janë më të pragmatiste, kështu që momente të caktuara për lëvërdira, për momente, për perspektiva etj., shpesh njerëzit lëvizin, pra edhe kështu që nuk është se kishte një shtrat të madh. Por këto 6 muaj që ne kemi punuar shumë vullshëm, kemi lëviz pothuajse në gjithë territorin shqiptar, jemi përqendruar më shumë në ato qaqe ku ne pretendojmë të tjerën deputet, pra në qaqe të mëdhaja, megjithëse kemi lënë pashkuar edhe në qaqe të tjera, si që është Kuksi, Lezhë, Berati e tjerë, ka prurje të jashtëzakonshme. Megjithëse nuk është... Po flasim për prurje, kemi parasysh që ka pas prurje majtës dhe djathtas. Po nga... Kur them djathtas, kam parasysh zotin Tafajin, ndërsa majtës zotin Bello, në të një ndër figurat e... Këte në vëndë duke shpesh, faktikisht ka prurje të tjilë si shtonë ju, për problemi është njështë e tjilë si zotin Bello, Bishga, apo Gent Sjuka, apo Ben Tafaj, Uran Metko, apo Bujar Huqi, i cili është i zonës tonë i Durësit, ish kryetari Bashkis Manzës. Këta janë njerëz që njihen mediatikisht, duke qenë të tjilë, me thënë, përfliten, në kuptimin pozitiv apo negativ, për të shënë si ka, për përfliten, sepse njihen, se politika tjilë është, ka një farë imazhi. Po ka njerëz tjerë që janë me dhjetra dhe me qindra që kanë ardhur, edhe cilët e janë profesionistë shumë të mirë të fushëve të tyre, që mund të kenë qenë marë apo jo në i kra politikë, mund të jenë edhe njërës cilët kanë qenë i diferente e politikës, cilët përbëri nukër shumë të mazë sa këta që thonë juve. Po është fakti që këto njërës medializohen ma kollaj, bjenë sy më shpejt, edhe kështu që prandaj edhe përfliten. Po e rëndësishme është kjo parti, është një parti qështje, që merret me një çështje të caktuar me zhvillimin rural, që do thotë bujësi, blegtori, dhe që gjitha problemet që ka një zonë rurale, agroturizm, agrobiznes, me peshkimin natyrisht, si dhe me mjedisin. Kështu që... Kur thoni që është parti çështje? Çështje. I janë pikërisht ato çështje që më përmenda. Që do thotë që pavarësisht se brenda gjithë saj ka dhe specialistë të tjerë, të cilët janë shumë të njohur në fushën e tyre, siç janë ekonomistë, mjek, ushtarak, bile, e tjerë, cilët natyrisht për momente dhe problemet saktura në këshillojnë për qëndrimit që duhet marrë kjo parti në realitetin politikë shqiptarë, por nuk janë të çështjet kryesore që merret partia, pra nuk merret me të gjitha problematikët që merret një partia e madhe, si që është Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Ato janë që synojnë gjithmonë të marrën kryeministin, edhe të krijojnë kabinetin qeveritar me të gjithë, duke mbuluar të gjitha problematikat, hallet që ka një komp, një vend, do të thonë shëndetësinë, arsimin, kulturën, sportin e tjera. Kështu që duke qenë një parti e tillë, natyrisht, si më thonë, dobësohet ideologjia e majtë apo e djathtë, dhe pranë kësaj partie pranohet, siç ka dhe historikën e vetë, edhe njerëz cilët kanë pas një të kaluar të majtë apo të djathtë, pra ideologjinë mund ta marrin, po apo mund të japin absolutisht ka asnjë problem. Ata mund të japin kontributet e tyre në këtë parti. Do të duka, shumë shpejt vinë zgjedhjet e përgjithshme. Tim që është djathtas si parti në kampin e djathtë. Kemi ndonjë ndryshim? Tash unë ju mundova të shpjegoj që nuk është problemi ideologjik
që në dalon, për është më tepër a i boshti apo adoneja kryesore që ka partia agrarë ambientaliste, e cila diktohet edhe nga vetë emri agrarë dhe ambientaliste. Përsa i përket alatëve, realisht ne jemi në aleancë me Partinë Demokratike. Jo për çështje ideologjike, po për shkak se çështja që ne mbulojmë, nuk është se ka lulzuar edhe ka, domethënë, ka ecë në drejtimin e majorancës sotme apo të qeverisë socialiste. Përderisa të gjitha ato që u than në fushat elektorale nuk u realizuan, pra fund fundit kjo parti nuk është kënaqur me ecurinë e punës në fshat me bujqësinë, blegtorinë e tjerë, atëherë s'ka se si tjetë alat me qeverisën aktuale, është në aleancë me opozitën. Kështu që në zgjedhjet 2017, normalisht, ne duhet hy në aleancë me Partinë Demokratike, jemi edhe tashme në aleancë në zgjedhjet 15 vendore në Kolonjë. Do ishte shumë mirë, si kur çdo parti, sa do e vogël të jetë, të aprovoj vetën zgjedhje veç mas, pas e dhe aleancë. Por, kodi zgjedhor është i tillë që nuk e lejon, sepse nuk mundet që të dalësh më vete, se persekutohesh në kuptimin. E para, partitë e vogla s'kan as numërus, as vëzhgus. Kështu që janë detyruar të mbështeten një parti tjetër, një blok, ku t'i ruaj votat. E dyta, shtohat numri votave që kërkohen nëse dilet në vete. Pra, nëse në Durrës, po themi, duhen 5.000, 5.500 vota, për nxjerrë një deputet në aleancë me një blok, majt apo djathtë në rasti konkret me Partinë Demokratike, nëse dilin vetë do duan 10.000, 11.000 vota, gjë që e bën shumë të vështirë daljen e deputetit. Moran Durrësin për shkak se ne tash jemi në Durrës edhe unë do jem kandidat në Durrës, po e njëjta gjë mund të përmendim edhe për rreth të tjerë të Shqipërisë, për qaqe të tjera. Zotë Duka, Partia Demokratike ju ka besuar kandidatin për Kolcyrën. Kush janë pritshmëritë tuaja atje? Tash pritshmëritë janë pozitive, sepse gjithmonë kur hyet një garë, hyet për të fituar apo jo. Kërkush nuk e hyn garës për të humbur. Realisht zona atje ka një tradicion të majtë. Pra, pothuajse asnjëherë nëse mblidhen ato, sepse ka një ndarje tjetër territoriale, mblidhen votat e marra që nga fillimi i demokracisë deri më sot, nuk rezulton që të fitojë djathta. Pikat e forta tonë janë këta. E para është ajo që unë ju thash. Ne nuk kemi ekstremist djathas, kështu që një i majtë e ka më të letë të kaloj votën tek ne sesa tek Partia Demokratike. Edhe dyta, kandidati që ne kemi të përzgjedhur është një kandidat i cili dhe ai nuk ka shprehur ndonjëherë qëndrime ekstreme të djathta. Përveç kësaj, duke qenë një zonë përgjithsisht rurale me dy qytete të vogla si Erseka dhe Leskoviku, unë mendoj që Partia Agrare Ambientaliste ka specialistët e duhur ku mund të asistoj, qoftë edhe me realizimin e projekteve ndryshme në mënyrë që zona rurale atje të mund të tërheqë projekte, qoftë edhe nga qeveria aktuale apo jo arshme, edhe projekte që mund të vinë nga fondet e BE-s gjithmonë nëpërmjet qeverisë shqiptare. Jo vetëm kjo, po asistenca mund të jepet edhe në mënyrë këshillëmore për blegtorët, sepse aty kryesisht ka blegtori, ka pak, dhe më thënë, ka një edhe vërbim medicinale, edhe një bujqësi jo shumë të zhvilluar. Kështu që, duke u nisur nga këta, edhe nga fakti tjetër që gjykoj që ne jemi të pak konsumuar si forcë politike, mendoj se kemi energji edhe kemi shumë dëshirë që të kemi mundësi të tregojmë vetën tonë në atë zonë, ndoshta mund të jetë një arsye që banorët e asaj zone mund t'i japin një partije si ajona më parë se sa t'i japin Partisë Socialiste, e cila ka për të menaxhu ti e di se sa pjesë territorit, po thuaj se shumicën e territorit shqiptar nuk më merr mendja që Edi Rama gjatë kohës që do merret me menaxhimin e Tiranës, Durrësit e tjerë se ka i ka pothuaj se tërë çajk dhe bashkëshirë Shqipërisë. Kemi parë prezent kote për në kësyrë. Do da ketë prezent të shqipë se ka nevojë. Dërsa ne, tjenit sigurt ju që e kemi, dhe më dhënë, do da shojmë si qendrën e botës, jo qendrën e Shqipërisë. Më presim një skenar e Dibrës? Të gjitha mundësit pozitive që ne kemi si parti, si njerës, dhe më dhënë, si njohje,
Në të gjitha fushat do mundohemi të dardhim pozitivisht në atë zonë. A mund presim si skenari i Dibrës? Nuk uroj. Të presim, për arsye se atëherë do të sillte një parashkatërrim ose paragjykim të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, do të futesh një kort çorsokak që nuk ka lëvizje as majorancë aktuale. Si lexoni rezultatin e Dibrës, zoti? Çfarë ndodh? Edhe Dibrës unë lexoj si lexoj gjithë Shqipëria, domethënë në Dibër dy kandidaturat, nuk flas për anën profesionale edhe sa çfarë njerëz ishin, po në kuptimin menaxherial, në kuptimin e formimit politik, kishin një diferencë tjerë zakonshme. Kështu që dy gjëra them. E para, qeveria mori pjesë me shumë këmbgulje, e kërkoj shumë me shumë këmbgulje votën. Edhe nëse nuk ka ndiku për të vjedhu si që akuzohet konkretisht votat saktuara, vëtëm prezenca e kaq shumë ministrave në atë zonë, fund funit është një presion psikologjik që i bët votusit. Dyta, si majoranca, qoftë dhe partia demokratike, si pas mendimit tim, nuk duhet e ipshin këtë lëngjyre zgjedhjeve në Dibër, sepse u gjyku, si kur zgjedhjet Dibër ishin grupë prove për zgjedhjet parlamentare, pra ishin përcaktuese për tarën e Shqipërisë për zgjedhjet parlamentare, që gjithë është e vërtet, duhet të, në më dhënë, linin njerëzit të votonin lirëshëm, dhe të zgjidhin, si të është, guvernatorin, menaxherin e tyre për 3 vjetet e ardhshme. Nëse në kolonjë do të bëjnë kështu, të jetë shumë mirë për të gjithë. Nëse do të vepojnë të kundërtën, gjykoj që më keq do të jetë për ata vetë, edhe nëse në thojza e fitojnë bashkinë e kolonjës, sepse do humbin shumë në opinion kombëtar dhe ndërkombëtar. Nga vëzhgusit tuaj në terren, se tashmë ka nisur fushatat, keni hasur... Nuk kemi hasur probleme, deri tashmë është një situatë e qetë, atje njerëzit e për vetë natyrën e tyre janë njerëz të qetë, natyrisht nuk shprehen, në më thënë, haptazi se me këjanë, sepse është akoma fillimi i fushatës, por nëse vazhdojnë këshu, dhe jetë shumë mirë, letë fitojnë me i mirë, ne gjykojmë që ky që ne kemi zgjedhur është me i mirë, dhe më thënë, ditë që verisë me mirë, ka pas edhe mundësi të tërgoj vedën si menager, sepse ka pas edhe një dy prona, cilët e i ka menagju shumë mirë, është një familje që është lindu e rritur atje. Kush ka sugjeroj, zoti Duka? Dritan Hajro, njëhet blikisht. Jo, pse zgjodhët pikërisht këtë dëndë? E para, sepse këj në përmjet njohjeve u afutek partia agrarë medaliste. Dhe dyta ishte ajo që ndodhe papritur ndarje nga jeta e ish kryetarit bashkisë, që unë e kam pas mik, e kam njohë personalisht, zotit Arber Malo, edhe duke qenë se këj ishte nga kolonja. U vetë ofrua për pasë të ndodhe këtë njërë, besoj. Po, natyrisht, ishte i ofrua në strukturën e partisë agrarë medaliste. A i prej 4 vjetë, 5 vjetë, gjeton Tiran, po përshirë se është rrëth 20 vjetë edhe gjatë gjithë kohës ka jetu në duke qenë nga Arseka ne ofrua. Nga kolonja. Si që është edhe rasti tjetër i mjekut, i cili dhe i ka një 15 vjetë që është largu, faktikisht nga kolonja, po është një burrët, nuk e di sa vjeqë, po shumë me sa është orët 50 vjeqë, pra ka një njëth mje dhe i zonën, sepse dhe i lindë e rritë atje, pavarësisht se jeton diku tjetër, sot nuk është problem, pavarësisht ka raste që njerëzit kapen me atë që ore nuk jeton kërthis të vëndit edhe nuk mund tjetë kandidat. Këto ty kandidatet të anë, njërë 5-6 vjetë ka që jeton Tiranë, tjetër 15 vjetë në Korçë, por familjet e tyre, rëjnët e tyre janë atje. Su më kanë dhe mu një herë, kur këdoshim e kandidu për Durësin, që kishën e kundështia dhe thonë të një gjithë se ti si jetë Durësak. Në shia kishën 10 km larkë. Pra këshu ka rastës tila. Me qdojre këtu, zëti Duka, kush janë raportet tua aktual me zotin Basha? Shumë mira, kam raportet shumë mira, unë e kam thë dhe herë tjera, a është njëri që komunikohet lirëshëm, dhe mirë ku rri dhe komunikoj me te, gjithmonë në mënyrë institucional dhe problemet që në shqetësen koalicionin edhe ne si parti, qofte duke kam qenë deputet i thjesht. Natyrisht atëherë kur u përgoju kandidimi im Durrës edhe në fund pati një tërheq nga Partia Demokratike, pata një farë
si çdo njeri, të e normale fare. Patë edhe unë, si thua, tërheqen time edhe pikpytjen, mardhënje, qoftë me Bashkë dhe qoftë me Partinë Demokratikë, por... Ta themi hatërmbetje në Gjuhë Popullore, në më thonë... Thu si dush, nështë edhe jo hatërmbetje, jo hatërmbetje të aman, po gjithës e si njeri nuk dhjetë mirë kur përgatitet të garoj, edhe nuk është problemi se ajo, si thua, iniciativa erdi nga unë atëherë, për iniciativa erdi pikish nga Partinë Demokratikë, bile nga baza Partisë Demokratike, pas taj patë disa reagime që për mu ishë normale, faktikisht, sepse unë kam qenë kundërshtarë në fushatë elektorale shpesherë me element veçantë Partisë Demokratike, edhe kundërshtimi që i bëm Bashës, disa njerës, disa, ishte që fundit ka atyre që janë më shumë kontributë se sa duka për Durrësin, pas taj nuk është banor ta më mi Durrësit i lidë dhe rritë Durrës, faktikisht unë jem shijaka, si ju dini. Kështu që u mendua që dali zonja Duma, cilën unë më shteta realisht, fuqimisht, por fatkesisht edhe këtu. Unë sinqerisht e kam që pritja që, përshpëritje mi e që pozitive. Me këte, dhe më thonë, nuk dalë orakulli mi, por nuk isha para me duhe që do të kishte, dhe më thonë, aqë shumë blerje votash, presion psikologjik të këvotusit, edhe një inaktivitet i përkrasëve të PD-s, edhe përshkak të presionit nga të gjitha krahët që i vini nga stafi i këti Dagos. A do kështë ndodhë e një ta gjithë me kandidaturën të uajës? Pa, besej se po, se nuk do ndryshon të gjithët madhe, vetëm se unë, dhe më thonë, isha burë, nështë ta mund kisha, si me thonë, në shoqërit i shka më shumë, po, më mirë që u bëkëshu, sepse ndoshtë në mund kishin e i konflikt. Ata ishin, me sa pa ashtë, jashtë maset të vendosur që ta menin me shdo kusht, si që morën, bashkinë e Durrësit. Edhe, gjykoj që këtu ka qenë njëta problematikë, nështë ta më keqë, se sa ajo që folën për Peshkopi. Më thënë, janë hedhur para, janë blerë vot, me gjithët e kjo së na intereson, ka një vitë të ca që ka galuar, po e vje kohë t'i kaloj mandati dhe këti, kështu që të bëhës gjithë e tjera mas 3 vjetës. Me Zotin Berisha, s'pa raporte s'kena? Normale, institucionale, unë kam raportet si dy deputet të të njëtit kra, kam pa të rrasë që takohën me të diçka më gjatë për të konsultu për problemet gjithmonë që i përkasin opozitës. Nuk... Natyrisht, probleme, dhe më dhënë, mërdhajnë kryesore unë e kam me Zotin Basha, sepse kryetari i Partisë Demokratike është Zotin Basha, pra mërdhajnë institucionale kemë te, por Berisha duke qenë që ka një peshë specifike të veçantë në grupin parlamentarë të Partisë Demokratike dhe në gjithë bogën opozitarë, është normale që mërdhajnët me te kanë atë peshën e vetë krasimish me një deputet të jeshtë që mund të jetë në kraun opozitarë. Pra, mardhajnë me një deputet, po jo të thjeshtë. Në sotë me diju? A shumë të mira, me diju në kam shumë mikë. Si e priti largimin të uaj? Po jo, ne kemi bërë, si të thuash, kemi bërë një divorcë me... Mirë kuptim? Nga dy krahët, me mirë kuptim. Sepse me diju të them drejten është një nga njerësit që me mu ka tërgu një zemrë gjërësit pa parë. Me diju pasi e pa që unë nuk isha në listat e Partisë Socialiste, dhe unë kam pas mardhani personale shumë të mira me të ku kam qenë minister, më ofertoj edhe më tha, bila ishte, dhe më dhe më pashiku se unë, edhe më tha ti del deputet me zëlloj forës politike. Thjesht, për ta pas të loj mundësi, unë ta japë, pas taj ti mund të bështë, mund të shkësh nga duash. Ka që marveshe që në fillim? Pa. Edhe unë nuk ka se pranova që në fillim, jo për faktin se zdoja ti isha me Fatmir Mediun, por për faktin se mu dukte e pamundur që të arrisha numin për e votuesve, numin për dalë deputet, sepse koha që e shumë shkurtër. Këto lëjë lëvizë u bëmë bërna javës. Pra unë pata korat një muaj gjusë. Unë, ne, gjithë, njerëzit e mi, mitë e mi, partia rublikane, aqë kohë pati, dolem suksesëm, por, si të thua është ajo, shtylla kryesore e Partisë Republikane naturisht janë ishpronarët. Pra, Partia Republikane është pjesa më e djathtë e blokut opozitar. Gjë që biten desh me formimin tim, përderisa unë, dhe më thonë, isha nga ata që kisha një formim bujësor,
kisha përmu 7500. E gjetur veten te Partia Agrarme Italiste, mos. Jo se gjeta veten, po un mund padyshim. Mund të flasim rrave për këtë, po un isha, domethënë gati të tërhiqesh nga politika, edhe për shkak se nuk jam në parlamentar shumë aktiv. Në kuptimin që kur vjen seanca parlamentare të jem aktiv në çdo lloj diskutimi etj. Përveç se me rastet, po ti keni vënë re, kur ka probleme me bujqësie, rrallë sporti, sepse fund fundit këto unë njoh më mirë. Keni qenë aktiv edhe tek rasti importi të mbetit. Okej, po ta them edhe atë. Kështu që kur Xhuvelin bëri ato ofertën, unë e diskutova me Fatmirin dhe Fatmiri më tha për mendimin tim duhet ta bësh. Se fund fundit një vendi që ka rreth 50% popullatës që jeton në fshat, i duhet një parti agrare. Në ato kushte që ishte pothuajse në kufit e mbijetesës dhe zhdukjes. Kështu që nëse ti mendon që e bën, unë mendoj që duhet shkosh atje. Nëse jo, do të dalish deputet, këtu e ke më thjesht. Zgjodha të rrugë, natyrisht është sfidë, është shumë e vështirë. Po gjithsesi ato vështirësitë e para kanë qenë më të mëdha, ato mujtë e para. Tashi jam i mbushur me besim që kam bërë mirë. Sepse, pavarësisht se varet se si e shef një njeri, ne jemi detyruar të dalim para opinionit publik, edhe për ata që s'na njohin, edhe për ata që na njohin. Ai që s'na njeh, edhe është i thjesht i indoktrinuar ideologjikisht djathtas apo majtas, nëse të shef në krahun e kundërt me forcën e tij politike, nuk le gjë pasha e pa thënë. Ka plot raste në Facebook apo raste tjera ku mund të përballen me këto ku thonë si skulptor, jeni nga partia në parti etj etj. Dhe më thonë, edhe po t'i vesh re, ne herë hyrë dhe i gjurmoj, ata në përgjësi janë shu krahu që janë krahu i partijës socialiste aktuale sot, pra i lindjes. Por ka dhe njërës tjerë cilët njohin nga afër, që mund t'jen dhe anej, dhe nuk gjykojnë këshu, nuk gjykojnë se kjo njëri lëvizit nga anej këtjenjës. Jo se du të bërë vetëm, por mardhane me lafë, me fjallën e dhenë, mardhane me njerëzit, mardhane me aleatët e mi, unë asë njëherë nuk kam qedu edhe bile kam pas shenjt. Nëse unë, dhe më thënë, shkel njëherë fjallën, duket sigur, dhe më thënë, i rëndoj vetës shumë, i rëndoj fëmijëve të mi, i rëndoj emri tim, gjëjë së kam bërë kur. Po ta shofesh me këtë syjë, pas taj, njëri unë e shëf në i syjë tjetë, shuj, nuk është unë kam borë në i levizet tjilë, dhe gjo, i kam ra hasha partijës socialiste, apo nasi në këtë fatmi me dilë. Po ju e diri shumë mirë që unë, kur kam kandidu si i panvarë, i mështetu nga partijës socialiste në Shijak, nuk gudzon të kusht hapte një zyre elektorale. Unë hapa zyre elektorale me Shijakut. Edhe arrita të fitoj 2001-shin. Më vonë, kur ne zgjidhim një kandidat, unë kam qeni pavarë i mështet nga partijës socialiste. Pra partijës socialiste nuk është unë i mora gjë, i dhash. Nga në tjetër, kur kemi bërë zgjedhje për kandidatura për kryetar bashkijen Shijak, mblidheshim 10 ditë për të gjetur njëri se zguzonte kush dilte, për arsye se ishte shumë e vështirë që të fitoshe ndaj të djathtës, ishte në dominancë. Më vonë pastaj, ndodhe kundërta. Kandidatet e majtë ishin 4-5, zgjeshin dhe mjetyre se kush do të dilte, sepse kështë sigur të fitore. Kështu që në këtë kontekst, si kam po gjo kujtë, edhe bile-bile, për më tepër, isha një nga hartusit kryesorët për gradit Partijës Socialiste, gjykoj që i kam voni tullë atje, edhe mujë në funit më thudat që kontributit jatë nuk duhet më. Atëherë që i kam bonë Partijës Socialiste? Nuk besoj që kam të ratuar njeri unë, po unë jam djeri të ratuar, në rrasin konkret. Përse për këtë mardhane me Fatmirin, dhe mundohet të spjegoj, që janë një mardhane lojale, shumë pastra, e kam shumë mikë, marë pjesë në gjdo doj venimenti qofte dhe familjarë që ka ajë, si që vjen edhe i tekun, bile-bile, për kërëzitet, në konventën që zhvillohet nesër, përveç... Dhe ripanisëm edhe Zotë Mediu? Pa tjetër, përveç Zotit Basha, i cili ka përshëndetë kërësore, do të përshëndesi edhe Zotit Mediu. Dalim të Partia Agrarme Italiste, si do qoftë, është kostumim. Dhe përna, kostumi gjelëmër dhe kostumim, sepse unë jam agronom, kam punu nga 81-shi e deri
në rrëth vitin 87, agronom në kooperativë bujqësore të Qijakut, në sektorin Shetel, agronom frutikulture. Më vonë nga 87 në 91, kam punuar si mësus në shkollën e mesme bujqësore, në Manz, ku jepësha si lëndë brojtën e bimëve. E njëftë i mirë këtë fushë. Pastaj 91-in, ja kam fillu të merë me biznes, dhe 93-in kam blejt fabriken, ushqimin blektoral bujqësor, dhe investimet e mjatë para ka qenë pikë ishë këtë fushë. Dhe 2001-2005 kam qenë ministrë e bujqësisë. Kujdo që ti bështë të lojë si vije, nuk do të kundështoj që unë tjemë paktën minimalisht antari partisë agrarmitaliste. Po tjemë kryetari saj, natyrisht për mi është edhe për mu dhe për atë që më Zotë Duga, si ishë ministrë e bujqësisë, si kryetari saj partisë agrarmitaliste, qëfar që donë sot të bujqësia jonë? Problematika për bujqësi ka shumë, por ajo që është kryesor është kosto e lartë e produkteve bujqësore. Ne konkurohemi lehtësisht nga produktet e rajonit, për arsye se produktet e rajonit, bujqësia dhe blegtoria në rajon, pra Maqedoni, Malxhi, edhe Kosovë, subvencionohet krahasimisht me ne. Unë para rreth 2 javësh apo 3 javësh, së bashku me sekretarin politik dhe të marrëdhënieve jashtë zotin Bello, edhe me sekretarin e përgjithshëm zotin Juka, ke bërë një takim me një ish ministër bujqësie të Maqedonisë, i cili ka qenë ministër bujqësie 6 vjet në Maqedoni. Thjesht për të marrë një eksperiencë nga ai. Edhe bujqësia maqedonase subvencionohet shumë atëherë për se ne. Si vjet ata për shembull për vitin 2016 kishin rreth jo rreth po 136 milion euro subvencione. Krahasimisht me 12 milion euro subvencione që ka bujqësia shqiptare. Të gjithë inputet bujqësore që janë fara, fidana, pesticide, plera atje, të importit, ne pakujmë 20% të vëshë. Në një kohë që Partia Socialiste, në fushatën saj elektorale, në programin saj e ka pasë, sa bodhim pushtet, do e gjim të vëshë në inputet bujqësore. Dërsa, vëndë rajonit e kanë, Kosova 0%, Maqedonia 5%, Serbia 10%, dikush tjetër, afër Bulgarie 7%, Gjithsesi për gjës, jam e sigur që mesatari e rajonit është 5-7%. Pra, që fillim që start, ne pakujmë ma shumë. Ne pakujmë 20% të vëshë, ata pakujmë 5-7%. Fundet e subvencionit, shtu që kosto e produkte bujqësore, është më lartë se sa, konkurohet lehtësisht. Kjo është një nga problemet kryesore. Problemet tjera ka plot, por, natyrisht, nuk, bujqësia nuk është vetëm propri bujqësi, por bujqësia ka probleme edhe me zhvillimin e zonë rurale. Pas zhvillimit të infrastrukturës, ju dojeni ministri i bujqësisë, cilat janë gjërat e para që do të bëni? Besoj aspironi këtë postë, më thonë përvet natyrën e... Po natyrisht është e kundër të aksaj që po ndodhë. Subvencionën e bujqësi, ndryshim të skemës e subvencionëve, heqen e të vështesë e imputëve bujqësore me njëherë, të pak të në të qëmë në mesatarën e vëndë të rajonit, jo të zarë, sepse në është ta mund të ketë dhe problematika në FMN, ndërtimin e pikëve të grumullimit, rritjen e eksporteve, sepse duke pas një kosto më tullit të produkte bujqësore, naturisht rritjen e eksporteve përveç konsumit të vënd, po rritjen e eksporteve nuk vjen vetëm nga kjo, po vjen edhe nga zhvillimi veterinar, pra kontrole veterinar. Ne kemi një kontrol veterinar të dobet, vazhdojnë akoma të skartohen si që keni vënë në më thënë kafsh në rrugë. Natyrisht, që të eksportësh, duhet të kesh edhe një bujqësi intensive përse e përket prodhime bujqësore, por edhe të kontroluar përse e përket prodhime shtazore. Në mënyrë, sepse konsumatori huaj, është, sidomos e IBS, është jashtë masë kërkus, daj, gjë e pa që kërkojnë, janë siguria ushqimore. Pra daj, një pik tjetër dhe jetë ajo që sa për thash, forcimi i sigurisë ushqimore. Nuk është se s'është bërë gjë, ka diçka, ka institucione që janë ngrejtë, bile që në kohën për herë të parë, kënë cikë ka qenë drejtori i AKU-së, Agjencisë Kombëtare të Ushqimit, po ishte një profesionist, apo, ishte një agronom, familja agronomi, një ligjvënës me eksperiencë, dyherë deputet, pra, kryetet të ati vëndit duhet pa tjetër të vesh një specialist të mirë fillt, bile edhe të marri vesh edhe nga listacioni i cili duhet të afru me bëjen. Po në qopë se ti vetë një oficer, apo këtë diun, njëherë tjetër, është shumë rëndësishme që vëndet tila duhet njërë profesionist.
do do ju mund thoni zotin ju ka e kërkuar të vet apo u vet ofrua? Unë me zotin ju kam miqësi të vjetër, dhe kështu që sa po pata ofertën për një gjë të tillë, natyrisht ishte një nga njerëzit e parë që konsultova, dhe si të thuash ishte nisme të dyve, nuk ishte vetëm e imja. Kështu që fund fundit do zoti Huga është pikërisht shtëpinë e tij, sepse edhe ai këtë lloj profesioni ka. Do doja të thoja që mund të bëhet pyetja, po mirë, po ju që keni një parti, nesër do vini në pushtet. Edhe ju do të bëni të njëjtën gjë, nuk e bëni të njëjtën gjë. Jo sepse ndryshem si mentalitet, po njerëzit që ne kemi afrohemi pikërisht këtyre profesioneve. Edhe fund fundit, edhe nëse këta janë njerëz që janë kontribut kësaj partie, edhe nesër do marrin detyra drejtuese, po janë tafta bën. Kështu që ne përveç profesioneve të tjera, nuk është jemi të mbyllur, jemi të hapur për çdo lloj profesioni, po profesionet bazë. Fokus do keni bujësi dhe mjedisë. Kështu që ne jemi plot me agronom, veterinarë, zootek, inxhinier pyesh, me gada shkencore, kështu që kemi, domethënë, burime njerëzore që ti din ti menaxhojmë këto institucione, të cilët janë shumë të rëndësishme nga emërtimi është agroambientaliste. Nëse nesër në koalicion të mundshëm, ju jepet mundësia për të zgjedhur mjedisin apo bujësin, cilën do zgjidhni? Ale janë shumë të rëndësishme të dyja, si bujësia dhe mjedisi, kështu që nuk është e thënë që ne duhet marrim një ministri, një qeverisje, edhe duhet zgjedhim njërën, por neve do mundohemi t'i kurojmë të dyja një lloj, si bujësin dhe mjedisin, sepse si që thash pranesh ka specialist të aftë që qoftë në qeverisje, qoftë jashtë saj, do japin kontribut konkret, real, qoftë për bujqësin, qoftë për mjedisin. Qëndrëm të mjedisi, po bëhet shumë debat në lidhje me ligjin e mbetjeve. A keni ju specialistët nevojshëm që t'japin recetet e duar për këtë gjë? Që s'kemi, ne bile bëm një takim në Hotel Tirana, ku ishim inisiator Sazan Guri, edhe Partia Agrarë Ambientaliste, me shoqërinë civile dhe një nga drejtuesit e panelit, zoti Sajmir Hoxha, është një specialist shumë i mirë i mjedisit, i cili përveç formimit tij akademik në këtë fushë, ka qenë edhe zëvendës ministri i mjedisit, i cili mbajtë edhe, domethënë, një nga fjalët kryesore pikrisht në kontekstin e specialistit në këtë takim. Përveç tij kemi edhe shumë specialistë të mjedisit. Ju si parti, si e shifni këtë ligj, zoti Duka? Po ne kemi... Keni qenë... Kemi treguar... Të kam djekur, më thonë po... Ne kemi treguar qëndrimin tonë, jemi kundra këti ligji, me pak fjalë. E para, edhe duket paradoksale që kjo maxhorancë, që para 3 vjetësh e rrëzoi këtë ligj, bile... Në 2013, zoti Rama deklaroi se është një ligj që vjen nga mafia. Direkt nga pas fushatës elektorale, për premtimi para elektoral. Që u zotua Rama, edhe faktikisht e mbajti, ishte dalimi i importit të mbetjeve. Dhe tashmë mbas 3 vjetësh, lejimi i importit të mbetjeve si lëndë të para për industrinë përpunuese. Që ndryshoi? Ndryshoi vetëm terminologjia. Herën e parë, Rama edhe maxhoranca i thonte plehra, tashmë i konsideron si lëndë të para për industrinë përpunuese. Ai pretendon, edhe maxhoranca pretendon, që në atë kohë nuk ishte fuqi monitoruese shteti, sepse laboratorët edhe specialistët për të monitoruar hyrjen e lëndëve të rrezikshme në Shqipëri nuk ekzistonin sipas Ramës, ndërsa sot ka laborator më të sofistikuar, ka dhe specialist, cilët gjatë sa kohë janë kualifikuar edhe të mund t'i monitorojnë më kollaj futjen e lëndëve të rrezikshme. Dim që gjë që e cila domthon duket çik qesharake, për 3 vjet Shqipëria të këtë bëhë këtë lojë nëshimet, unë e di realisht s'ka bëhë. Po dhe në syon e patë shohësht që, dhe më thonë, për 3 vjet ne arritëm të aftësojmë, dhe më thonë, punojësit që të monitorojnë edhe të jemi të sigurët që kur futin një lëndë drusore të mos të ketë bedë radioaktive apo një plastik të mos ketë bedë të rezikshme, duke qesharake. Kusë laboratorat janë po ato, naturisht lëvizje ka, një pajisë më të përblehet, por këtu ka një ndushim e cila dikush thot për lëvërdije ekonomike abuzive. Unë gjykoj që ndoshta shikohet si një ardhur për buxhetin e shtetit,
Sepse faktikisht ka shumë investime që janë bërë në këtë drejtim, dhe këto investime ka fajë qeveritë, unë kam thënë edhe herë tjera, qoftë ajo e kaluar, qoftë edhe kjo e sotme, sepse në partneritetin që ka qeveria me biznesin, natyrisht duhet të orientojnë investime. Po ti mundohesh të orientosh mbjellën e kulturës bujqësore edhe ti thosh bujqëve për të rajonalizuar kulturat bujqësore në mënyrë që të dalin apo të krijosh shoqata fermere në mënyrë që të dalin të organizuar në treg, të kenë një kosto më të lirë e tjerë. Po si atëherë kur në vendin tënd, në sytë tuaj, kur ti ke ministrat të përkatës, dikush bën një investim që bën, po themi kot, 10 milionë euro, ndërkohë që kapacitetet për shfrytëzim betet sipas tyre janë 1 milion euro dhe ti lën rrëshqiti një po tjetri. Kështu që gabimet e kanë edhe qeverit për mënyrën e partneritetit që kanë me biznesin. Se natyrisht është shqetësim i madh dhe problemi i biznesit, janë njerëz që kanë investuar, ata duan lënë para, por shqetësimi më i madh, në fakt para disa ditësh unë kisha këtë studio disa sipërmas në fushën e riciklimit dhe rreshtonin argumentat pro këtij ligji. Po natyrisht sepse ato kanë një gjë. Unë nuk mund të them që ato kanë konflikt interesi, po realisht kanë, sepse e shohim me një anshmëri problemin. Problemi i tyre është problem i madh, sepse investimi i tyre është investim shumë i madh. Si do bëhet? Unë gjykoj dhe ne kështu kemi sugjeruar që qeveria, duke pas parasysh një problem mbi problemet, në këtë fushë është mjedisi, ruajtja e mjedisit, të cilët ne kemi, ju e dini, në një gjendje për qarallin, akoma ne nuk kemi, nuk ndajmë betjet në thatën të njome, jo t'i ndajmë plastik, qelq, letër e tjerë. Dhe pastaj është edhe problemi që kanë këto të industrisë recikluese. Kështu në këtë kondicion, shteti natyrisht do të gjetë mënyrë të subvencionojë ata për një kohë të caktuar, sepse në gjithë botën faktikisht industria recikluese subvencionohet, përderisa realisht dhe vërtetësisht ne të arrim të ndërgjegjësohemi, të ndajmë mbetjet, mos kemi mbetje kështu të hedhur në përbregje lumesh, në përpronjë si që shtu në plash Durësit, për shumë kur kalon atë dhe që shkon, ke shkon i Kavajës, apo ke lumi Ishmit, apo në rrugë një në për Durës, që i dërdhën plerët në për rrugë, kur ne mas disa vjetësh, gjykoj duhet minimalisht 10 vjetë, të arrim të i klasifikojmë ta, mas disa vjetësh, të jemi ajtë fort sa që të kemi gjithme laboratorët të tjilë, të kemi gjithme një specializut të tjilë, atë mund të lejohet, të ketë importe gjithmonë me kuota. Pra i po thonë që do më shumë kohë për të përgatitur. Mbasi ne të kemi rregullu situatë mrekshme me plerat, apo me mbetit. Sepse kemi dhe një situatë tjetër që nuk i shfrytëzojnë të gjithë plerat. Faktikisht ka i gjë që thuhet, po mirë, ju i kaqë plerat sa ka janë mirë ato në plerat faktikisht. Kaqë plerat që kanë, mjaftojnë për industrinë e recikluese, pse do në mori jashtë. Po puna është këtu që këto mbetjet, apo plerat, përzihen aq keq, deri edhe me mbetje spitalore, sa që ato bëhen të papërdorshme më për industrinë e recikluese. Nuk kanë kulturën ndarjen e tyre. Po pikërisht pra këtu duhet ky shteti, duhet një farë kohë. Atëherë përderisa të maturohet kjo punë, shteti natyrisht duhet të subvencionoj këtë industrinë e recikluese. Unë shoh që ka një reagim pozitiv mbas atij reagimit qytetar edhe mbas kthimit dekret nga presidenti. Sepse, siç e dini ju, jemi situatën që është kthyer nga presidenti. Ky projekt ligj u kthy, megjithëse kaloi me 63 vota, pra moralisht siç thuhet ai që i rën, nga që 40 anëtarët e parlamentit 63 votuan pro. Nëse do ishin prezant që 40 ai nuk kalonte, pra ka kaluar me shumicën e thjeshtë atyre që kanë qenë prezant. Por kam parë sot një reagim edhe të kryetarit të partisë Lëvizjes së Elizabetit Gjergjit, i cili tha që me këtë reagim qytetar unë mendoj që ky ligj mund të rishikohet për të kërkuar asistencën e specialistëve nga BE-ja. Me sa dëgjova, kjo tregon një farë, domethënë fund. Me nohatin politike që keni ju, çfarë pritet të ndodhë me të? Kurdo? Do kaloj apo jo? Sërish. Unë gjykoj që mendoj, nuk gjykoj dot, po mendoj që me këtë reagim që dëgjova sot nga LSI-ja, ky rrezikon të kalojë. Sepse pa votat e LSI-s, se ju e dini që edhe brenda majorancës, përveç atyre Blushit dhe Hafizit, që tashmë janë më pjesë e grupit Partisë Socialiste, po dhe brenda Partisë Socialiste, kishte njerëz që votuan kundra, si që ishte Zoti Peza, edhe në një rast tjetër, nëse jam kujtohet.
Kështu që nëse Lëvizja Socialiste për Integrim do votoj kundra, apo do abstenoj, atëherë ligji nuk kalon. Si shikoni Lëvizjet e reja, kanë parasysh partinë e Zotit Blushit dhe Zotit Bojaziu? Tashi, dalin në njëtën kohë. Në tregun politik shqiptar, ka pas gjithmonë ndryshime, kalime, lëvizje, të cilat, për mendimin tim, nuk është mirë të paraqitet. Nuk di se si mund të jetë ecuria e tyre. Nëse do flas individualisht, unë njoh shumë mirë Blushit, i cili njifet edhe publikisht, po unë njoh edhe personalisht, është njëri me integritet, është njëri që i duhet politikës shqiptare, bashkë me zonjën Afizi, dhe mendoj që lëvizja politike e tij do jetë lëvizje e suksesshme për më tepër, sepse ai gjithmonë trumpeton apo mundohet të dalë në publik që të krijojë një lëvizje rreth një ideje dhe jo rreth një lideri. Për sa i përket Zotit Bojaxhiu, them drejtën, nuk kam ndonjë njohje personale, publikisht sa e njoh, edhe i duket njëri me integritet. Por, ndoshta, kanë një problem të dy, kodin zgjedhor. Sepse kodin zgjedhor, si që thash, është diskriminus, nëse dilet vete, edhe është shumë e vështirë. Atëherë, besoj, Blushi, i cili është, si thua, më i familiarizuar në rrethet politike se sa Bojaxhiu, do të kërkoj të dërtoj një pol të tretë, për të gjithë, si thua, shpinë, e vetë, sepse ka shumë të vështirë të kandidoj vetëm, si që thash, numri i votave radhë parë është jashtë zakonisht i madh që duhet, pa llogaritë që s'kan as vëzhgues, as numërues me kodin aktual zgjedhor. A mund ta gjej këtë portret? Kështu që do mundohet, se di, se nuk e paraqitoj dot, mendoj që ai ju vetë jeni gatshëm për ta krijuar këtë portret? Unë kam një shtëpi. Edhe në syun pragmatist, pa llogaritë ideologjik, gjykoj që nëse dal duhet mendohem mirë, unë natyrisht një vendim që e marr me miqtë e mi, me antarët e kryesisë të paktën të Partisë Agrare e Vitaliste, po mendoj që duhet të bëjmë një lëvizje të menduar mirë në të mirë të gjithë kësaj partie dhe jo aventurë. Shofim, në politikë ka gjë që kur, më thuaj kur, po ndjekoj që jemi të pozicionuar mirë këtu ku jemi. Zoti Blushi nuk e dëmton Partinë Socialiste sipas jush në zgjedhjet. Po si se dëmton, padyshim që e dëmton. Para punës Blushi është një ideolog i smajtës. Është njëri me eksperiencë jashtëzakonshme politik, me njohje personale, plus një orator shkëlqyer, i cili domethënë dëmin ta bën edhe nëpërmjet fjalimeve, jo nëpërmjet takimeve që mund të ketë në elektorat me njerëzit e vet, edhe nëpërmjet krimit të një forcë të re politike. Që i gjykoj që duke qenë i majt brënda të majtës, natyrisht do të mëtoj të majtën. Ju pyeta që parë për Ministrinë e Bujqësisë, me që është në linjën e partisë tuaj. Mjedisi, ka qaluar? Mjedisi absolutisht qalon, por natyrisht ka përpjekje për të bërë diçka pozitive, në fushën e ligjshmërisë duket sikur kanë kaluar ligje pozitive në këtë drejtim, por problemi është se me ndarjen e re territoriale, ku trumpetua që do jetë diçka e suksesshme, edhe u kaluan shumë kompetenca edhe në drejtim të mjedisit, duket se kjo punë po çalon më tepër se sa ka pru anë pozitive. Pra, Dako për shembull, i cili ka në menaxhim edhe Ishmin, po të kalosh atje nishën, buzë rrugës, ke plera, të hudha të hedhura pa mas, apo si që tash në lumin arzen, apo atje ku është në kufi me shkëmbin e kavajës, kështu që u mendua që kjo punë mund të menaxhohet më mirë, po si duket po menaxhohet më keq, sidomos në lidhje me mjedisin. Për reformën zgjedhore, kemi kohë, sipas jush? Kohë ka, nëse ka vullnet politik. Tashi, shumë intervista ka edhe janë që kaotike. Bile shpesh herë njerëzit po çorientohen që edhe brenda një force politike dikush flot ndryshe e dikush flot ndryshe. Megjithatë, unë dukur po ajsu një force politike që zvarr nga kush, po them mendimet e mia. Absolutisht që ka kohë. Për mendimin tim,
nuk votohen njerëzit realisht, po votohen subjektet politike edhe njerëzit fshihen pas listave. Ka dy të kia, e para krijon dy njerëz me një pushtet pa kufishëm që nuk i takon. Ju veteni për listat hapura? Për listat hapura. Që do të thotë, jenë pozit apo në pozit, ti ke ndorë të mërë disa deputet. Pse? Në një kohë që deputetet du të zgjedhë populli. Në përmjet popullit do të zgjedhë deputetet. Nuk zgjedhë në përmjet popullit. Vota shkon nga në subjekt politike dhe në mënyrë indirekte dalë në emrat cilë të shijet aty. Edhe si pasojë, ka si dhe ato pasojë që diskutojnë gjithë kohën, kanë hyrë njërez me rekorde kriminale e tjerë. Ju si forës politike, që unë jam... Që ndryshojë të kodë zgjedhore? Si partije agrarë metaliste, që kërkoni të ndryshojë? Unë, dhe me thonë, nuk është problemi se unë e shofë me sy unë sa lëvërdi ka partija agrarë metaliste. Unë gjykoj që radhë parë herë është e drejtë që ai që voto ta di se ku ka çu votën. Prandaj gjykoj që do të ketë listat hapura. E dyta do të ketë korrektim kombëtar. Që do të thotë ky është profesional rajonal, ndërsa diku ku ti mund të marrësh një sasi numër votash do të marrë bloku opozitar. Po themi kot mos i bin qafë ti kandidati do jetë Gjorg Kastër, po nëse Gjorg Kastër marr 1500-2000 vota, po themi, atëherë do të kalojnë ke bloku opozitar. Ose nëse Durrës, siç ndodhi 2013, morëm 10500 vota, 5000 e ca kalon bllokun opozitar. Edhe në asjetas, që merë nga ata. Kështu që nëse duhet me korrektim kombëtar, atëherë një parti, si është partia agrarë metaliste, mbledh gjithë votat në gjithë Republikën edhe në bazë numrit të votave për llogaritet numri i deputetëve që duhet të jetë parlamentin shqiptar. Megjithatë, një sistem zgjedhor që nuk është i keq, është pak sa i ashpër faktikisht, cilin unë kam kalu dy herë, është edhe majoritari, se faktikisht, domethënë, ballafaqohen dy njerëz që përfaqësojnë dy subjekte politike, edhe realisht dihet që ato vota kanë shkuar pikërisht për këtë njerëz, edhe për forcën politike. Por edhe ai ka të petë dhe veta, siç është problemi i Dushkut, sepse ai është profesional rajonal, ka 100 vetë i ka majoritar, se të shenë nërë majoritar profesional, edhe 20 i ka në përmjet votave të subjekteve politike. Kështu që specialist faktikisht dhe jurist shumë të mirë që të gjenë format të votimit ka plot, ajo që unë gjykoj që shumë e rëndësishme është që të votohen njerëzit dhe subjekte politike. Pjesa tjetër pastaj që është makabër farë, është ajo numërimi, kështu me dorë, mënyrë manuale, në një kohë që mund të bëhet votimi elektronik, më numërimi elektronik. Si edhe votimi elektronik, ku do në çdo shtet botës, shkosh, kur ka, për shembull, shkosh në Greqi, ka qëllu, një e ku kemi afër fare. Kur kishte zgjedhje elektorale, ti mund të ishin buzuk, nuk e dishe fare që i boshin zgjedhje. Kurse ti je në Shqipëri, kur ka zgjedhje, është si më qenë, dhe më thonë, e kam thotë e tjetër, fushat, kore shiesh, kore atmosferë. Njerëzit, në e në qypë saba, janë pa gjumë, rrinë 2 ditë, 3 ditë i ja pa gjumë, si për kutia e dotimit, të i nëmru, du përtit në një kohë, që do më banalizohat problemi, aqë shumë sa që është turpë, do më thonë 2016 apo 2017, do më thonë me gjithë këte loj përparimi që ka elektronikë në përgjësi, të mos arrim neve që të bëjmë një nëmrim elektronikë. Nuk është vëlletit? Vëlletit më gohë, të shi doli njoni nga ta, tha bala që një gjithë s'ka më ko, përme dimi në temë kako, po deshe dhe bo, që dira bo, ka 8 bujë, vëdhëm të të vendosin që duhet të bëjnë, të pak të të bëjnë. Mirë do ishte edhe numërim elektrik, edhe votim elektronik, po të pak të numërim elektronik. Që logike ka, që kanë dy partijë gjithse e numërus, ka edhe ndo një partijë parlamentarës që shrasti i partijës republikane, sepse ka të trashguar një numër votës, partijë tjera që janë në garë, kuptot të tjesh në garë, të lush futbol, edhe të, dhe më dhënë, të kesh gjyjtarë, atë një nga vënde që ti lunë. Ta zemë, vje lu durë si me dionë, edhe gjyjtarë jo për Tirane. Si që e ka jo? Jo për Tirane mund tjetë, po tjetë ekipit e jonës. Se për Tirane mund tjetë, po tjetë ekipit e jonës. Ta mosh një nga lëjtarë dhe dje. Një nga lëjtarë dhe lëjtarë. Me që jemi këto kushtë, zë duka, paka shumë për duhet që këto kushtë të shkojtë në këto zëzjetë që vinë. Do jeni me Partinë Demokratike në koalicion. A me ndonë si do i mbrojnë fort votat tuaja? Jo më do i mbrojnë vetë, ne. Para punës si herë ne do... Si do i mbrojnë kur seni vetë prezentu? Në radhë pari herë, do të ngulim këmbë që nga vëzhguset që ka koalicionit duhet të majmë në një pa tjetër.
Ndoshta do negociojmë që në disa qaqe kryesore kur ne pretendojmë të kemi edhe numrusin. Po gjithsesi, nëse marrim vëzhgues nga bloku opozitar, edhe gjejmë ne pastaj njerëz të cilët janë devotshëm që truajnë votën, nuk është ne në roli një vëzhguesi të mirë, të devotshëm, është shumë i madh, sepse ju e dini, pak a shumë e kemi mësuar për mend këto zgjedhje që dalin në ekran ka dy vete numrojnë dhe njëri që vëzhgohet që në rastin që kur shef që rrëshqet një votë, vërtet ndal edhe në lë procesi, kështu që nëse gjejmë njerëz të tillë, pastaj kjo do varet nga ne. Po ne pa një vëzhgues, është nuk hyjmë zgjedhje. Do ta gjejmë se s'bën një vëzhgues. Ta marrim nga sepse kanë një numër të caktuar vëzhguesi se çdo bllok, domethënë si e marrit edhe djathti, kështu që ne nga PD do marrim patjetër një vëzhgues. Patjetër pastaj edhe një marrëdhënie lojaliteti reciprok me Partinë Demokratike, sepse përderisa ne jemi forcë që pretendojmë të nxjerrim deputet, rilevimi një force të tillë Partisë Demokratike i lëvërditës, kështu që edhe në këtë drejtim do kemi, besoj që s'do kemi probleme. Kush janë pritshmëritë tuaja, zoti Duka? Plasë zgjedhjeve të gjithshme 2017-s. Sa herë që më kanë pyetur për këtë punë, unë jam mundu të tregohem realist. Dim që në Durrësi do jesh veti pari, edhe ka lloj pastaj komentesh. Dikush thot je shumë euforik, dikush thot pse thu kështu. Do të thonë unë gjikoj që në qaqet e mëdha që janë 7, neve tentojmë të marrim deputet. Që do të thotë, fillon nga Shkodra, vim Tiranë, Durrës, Fier, Korç, Vlorë, Elbasan. Se sa marrim nga këta pastaj? Ata pastaj e din ata që do votojnë. Por në këto 7 qaqe, ne tentojmë të marrim deputet. Të gjitha llogarit janë bërë me kontok, janë bërë si pas një eksperiencë jo të vogël që ne kemi në këtë fushë. Kështu që gjykoj që nuk do të zgënjemi. Besoj se ne do të arrim të marrim pritshmërinë që ne synojmë. Sa është numri eksakte nuk mund ta them, po gjithmonë nëse ne nga 7 marrim 5, unë do të jetë kënaq. Deri tani ishim tek marrëveshjet parazgjedhore. Nëse pas zgjedhjeve Partia Demokratike është sërish në opozitë, ju keni një numër të konstituueshëm deputetësh. Do i bashkoheshit të majtës? Jo, unë jam shumë dakord që njerëzit janë kurioz të dinë se ç'ndodh pas një viti. Po si o magji Zotit parashikoj se çdo të ndodhi pas një viti. Sepse radhë parë, një minutë, radhë parë me shumë sinqeritet ne hym me Alatin, me ortakun tonë të fitojmë zgjedhjet. Pra Alati realisht është Partia Demokratike. Dhe nëse ne fillojmë e themi që po nëse s'fitojmë, nga do shkojmë, atëherë që fillim të regojmë një farë pesimizmi. Nuk besoj që është normale të mendojmë pas betejë elektorale. Ne jemi tashmë në fillimit e betejës dhe ne gjykojmë që do fitojmë zgjedhjet në koalicion me Partinë Demokratike. Se çdo ndodhi më vonë, pastaj të shohim. Dhe duke të falenderoj që kishte sot në emisionin Këndvështrim. Faleminderit ju. Të nderuar të shikues, ky ishte emisioni Këndvështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Ishim me kryetarin e Partisë Agrare Metaliste, zotin Agron Duka. Unë ju lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natë mirë.